Një listë qokash dhe dështimi e ka cilësuar opozita në Komisionin e Politikës së Jashtme, listën me 12 kandidat për ambasador të propozuar nga qeveria në pritje të dekretimin nga Presidenti i Republikës. Shof shumë pak njerëz që vijnë nga trupi diplomatik. Shof, duhet dimi gjë, nuk ka mënyrë më të madhe, më të mirë për demoralizuar trupin diplomatik shqiptar se sa kjo. Politika jashtme Shqipërisë është kthyer vend qokash. Janë persona me karrierë të spikatur në fushën e diplomacisë. Dëgjesat e kandë kandidatëve nisën me prezantimin e Meri Kumbes, e propozuar për ambasadore në Izrael. Rritje në investimeve izraelite në Shqipëri. Po të ishte në post tjetër, do isha me ju, në Izrael nuk jam me ju. Kandidatja për ambasadore në Podgoritë, Jacqueline Peto, vuri theksin tek Open Balkan, duke qenë se Mali i Zi ende s'ka aderuar në nismën rajonale të ndërmarrë nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut. Shpresoj shumë shpejt që të jetë i realizueshëm. Mendoj që do duhen 7 deri në 8 mandate për të realizuar gjithën. Në prezantimin e tij për ambasador në aleatin më të madh dhe të rëndësishëm të Shqipërisë, Ervin Bushatit, ju deshti përgjigje skepticizmit të opozitës. E kam parë shumë aktiv kohët e fundit në debatet televizive në kratë të qeverisë. A do e keni të vështirë të shndërrohen një njëri i paanshëm? Konicën e quaj vlerësim, nuk do t'i mbush dot ndoshta këpucët e tij, por do bëjmë më të mirën dhe do përpiqem. Ndaj thash se kjo nuk është detyrë për mua, është një mision. Në fund, para deputetëve, platformën e saj për ambasadore pranë zyrës së Kombeve të Bashkuara në Gjenevë e prezantoi edhe kandidatja Vasilika Hysi. Edhe në këtë rast, opozita, duke njohur historinë politike të Hysit, tha se nuk e mbështet si kandidim. Presidentit nga qeveria i kanë ardhur 12 emra për ambasador. Përpara dekretimit, Komisioni i Jashtëm i dërgoi një opinion vlerësues për çdo seancë dëgjimore.